lidhur me rekrutimin e nëzënës veron. Ta një gjekë. Gjitë mëra po po janë të shku shku të shku. E pëse a tje përshkojnë? Pëse a të janë Kanë i të rëdru mi. Në kanë, kanë përru, foljas, plus pare. Gjdo mujkë i marit mi ati që dhe po po i si të mija mi. Se në vetë, du me thonë... Po, janë të shku shkushku... shku shku. E pëse atë e përshkojnë? Se ati i kanë të janë të janë matë me Të më në me një shkoll tjetër, apo? Po, se ta që kanë i me tërdu mi. Në kanë përru. Polas, plus pore, libra t'ja kanë dhënë pa pore, ku këna t'je krejt. Po, po. Shdo mu i marit mija që cili ka 50 lera. Edhe plus autobuzin papore kan okay. ka kanë timit marë mi qua mi qua. Që të në vila do, të dira. Ona i kum ljumë e, me një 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 këtë të gjetun të cilën e kemi ditë që po ndodhë, po tash është e faktume që Serbia po pagun për me ngrit numrin e dzanzve me rëm. Po, kjo është vetëm një nga shkeljet që Republika e Serbis i bën në vazhdimësi, duke shkeljur kështu edhe marveshjen bazë për fëshinësi të mirë, dhe në këtë njërë duke ndikuar që jo vetëm fmi e komuniteteve rëma, shkali e gjiptian, por besoj edhe ata të komunitetit sërbë të cilët jetoj në Kosovë, uh, im ban të varur, jo të lirë, në mënyrë që ti instrumentalizoj ata. Uh, dhe konsideroj që uh, kjo po adresohet edhe gjatë diskutimeve që pëndodhin si një ndërhyrje brutale për të instrumentalizuar qytetarë të cilët janë si dëmas në gjendje më të fështirë socioekonomike. Mirë, që uh, ka të bëqivrija Kosovës për për fasust, jo për fasust, për nëzënësit e qëtu në komuniteteve që janë shumë të marginalizumë. Po, uh, qeveria e Kosovës ka post në vëmendje të shtuar komunitetet uh, Rama Shkali e Egyptian dhe jo vetëm ata duke ofruar në bështetja aty ku ka më shumë nevoj. Mm -hmm. Unë po i përmend vetëm disa nga veprimet uh, apo në bështetjen që kemi post në këtë rritim. Uh, për dy vitet e fundit të si, ne kemi ndarë nga 200.000 euro për qendrat mësimore të cilat në 21 qendra në vendet të ndryshme ofrojnë mësim, shtes, apo ndin për fmit e komuniteteve Roma, Shkali e dhe Egyptian. Do të vazhdojnë me të njëtën mas të më thënë përkrahje për organizatat e qëtëri civile që angazhojnë në këto qendra që të kryojnë mundësi për fmit e komuniteteve. Përveç ka... kësaj, kemi ndarë bursa për shkollë të mesme, për fmitë e komuniteteve që vjenë simin në shkollat të mesme, dhe vitin e kaluar për herë të parë, kemi hapë tirim për të ofruar bursa për studime për një qënë të komuniteteve në studime në universitetet publike. Dhe në gasi, që ka dollë që kjo video dje, që ka ka bo që vrija Kosovës, a ka shku që kjo familje për me nëllë qatë 50 e ashtë në Sërbis, ose me zavënsu me të Kosovës, me dhonë shumë a. se Sërbia. Unë si Ministre Arsimit, dje, sëd, dhe gjatë gjithë angazhimit tim për më shumë se 2 vite, kam dërmarë të gjitha masa që e në kompetencen time, duke të regu spesifikisht Për pra herë të parë, kemi ofru bursa për ata që studiajnë në universitetet, duke i motivuar të rritë që të uh, po, pregatitën oh, e vetën të ofë për vetën e tyre, dhe në mënyrë që të përgatitën pra të jenë taftë për, për vetën e të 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 mos kërëja familje. Po du me të pytë për njerë që ka nevoj për ushqim si, shko. Si ministra ashqësimit në kompetencat e mija është që të sigurohem që të ofrej një përkraje më të madhe për ata që ka nevoj. Në këtë linë kemi ofruar bursa për fmitë e komuniteteve që janë në shkollat e mesme, për ata që janë në studime, për në zënësit e moshës së vogël, si kurse e tash, kemi 21 si qendra I kemi 21 qendra mësimore të cilat ofrojnë mundësi që të ndimojnë fëmi që kanë vështirësi në të nëzënë. Shumë mirë A, A, munu... që i përmendë Shuita. qështje në shujtave, në bugjetin e komunave, sepse ajo është një qështje që ofrojnë nga komunat në bugjetin e komunave që nga viti i parë i qeverisës, pra në planifikimin e vitit të parë të qeverisës, ne kemi ndarë bugjetin edhe për ofrimin e shujtave. Se s'pëj opin? Dhe ashtu si kurse po ndodhë edhe në disa rastet të tjera, mm. fatkecisht, komunat, të më tonë me përja shtim komuna apo dojeves dhe disa raste uh, që janë tepër të vogla në krasim e shumicën, e kanë shfridzuar bëgjetin për qëllimin për cilin një ashtë alokuar. Edhe Gjilani e ka shfridzuar që shto? Po flasë po për vitin e parë në kohën, kur ne kemi pas disa nga raportet. E kam përmend edhe qështje në pedagogve, edhe qështje në psikologve, dhe për ata që mund të mos mosedin është që në kuadrë të qeverisë, planifikohet të komisioni i granteve, ku janë përfaqësus të komunave, të Ministrisë Financave, Ministrisë Arsimit të Shëndecis, granti për arsimin dhe granti për shëndecin, që përcaktohet me basë të parametrave. Mirë, si në vjetë, nëse, nëse nuk jo apin shuita, ta jep një apet pare? Në rastin, jo, jemi duke shiquar, jo vetëm për këtë qështje, por edhe për rastet, kur ka, dhe me thonë, përdërim të mjetëve apo të bugjetit të planifikuar për qëllimet e tjera, që të mos bëhet bugjetin në atlin. Uh, ne i kemi martë të gjithat dënat, i kemi diskutuar personalisht bashkë me Krye Ministrin, Ministrin e Financave dhe Ministrin e Administratës për shtetit lokal, Ade. kemi marrë pjesë me një takim bashkë me kryetarë të komunave. Qëka ju kanë thonë? Përse s'pijo për shujtat? Kemi njoftuar, jo specifikisht për shujtat, por edhe për gjitha investimet që bugjeti që nuk shpenzohet për qëllimin alokuar, nuk do të ndohet tutja dhe do të shijet mm -hmm. se si mund të adresaj ma për dhe përmë Mirë, si po, po du me dalë prej obilisit ku ka ndodh uh, që kjo gjirimi që e transmitum të fush Kosova që së shumë largë. Qerdhja në fush Kosovë u bo skandal këtë uh, jovë me uh, mësuse që e ngreshin zhag djalin e vogën qerdhe. Qëka keni ndërmarë për qa qerdhe? Po, pa mja ishte vërtet skandalose, edhe ajo që është ma shqetsu për mua e kam thënë edhe në deklaratën e parë, është se shiet se nuk është vetëm një uh, deprim i një personi, uh, por duket se ajo ka qenë, dhe me thonë, mëse e zakonshme, më përderi sa shojmë se janë dy ose tre persona të përfshirë në atë pjesë. Sa në atakoj neve si ministri, të më thonë në rastin e parë, në mbrëmjen që është bërë publike e informata, në mëngjes, në orën e parë të fillimit të punës, inspektor të arsimit kanë qenë në vizit në shkollë, në qerte, po ashtu kanë pas vizit edhe në dritorin kumunalit të arsimit, dhe në momentin që gjatë kohë ato kanë qenë aty, kanë kuptu ose gjithë kanë qenë pranishme, edhe me zyrtarën nga policia të cilët njëtën kohë kanë etu rastin. De, a, e tu rastin. Zënja Nga Gosi, e dim që ka... kemi edhe qerte që funksionojnë pa licencë. Sojën. Ne, në momentin që kemi një informat për një oh. qerdhja pa licencë, naturisht se bëjmë inspektim emergent, Nje. edhe në rastet të tila, do me ta në autorizohen vëprimet edhe të organet të tira. Qe ka aldhëm një print sot, një print që ju ndijonë, nuk e din a është me licencë ajo është qerdhja ku e qenë fmin, qush mundet me dit qka duhet me vetë prindi për me marrë vesh, a është qerdhja me licencë. A e ka na i website për shema Ministria ku hen e që erdhen ku është të e qufmi. Po, unë besoj që në sistemin e menagjimit të informatave në arsim, ne jemi të dhenat për të gjitha institucionet, uh, publike dhe private, jo vetëm që erdhe, por edhe shkolla, prej qirdhëve, pra diri të shkollat mes, me e mesme të lojta. Në, në sistemin e menagjimit të informatave të cilat na raportojnë okay. neve. Që ka ndohet nëse neve në kalzona kanë thonë, disa për janë gjesin në gjesin emnin qëndrim ditor, së po thujnë qirdhe, po janë gjesin emnin qëndrim ditor, sepse se kanë marë licensën, po po thujnë që këshkjo një vend që i veç e lenti fmin. Po thujnë, e kanë gjetë një farë bire Cendrimi. që shtu në sistem që thuaj jemi qëndrim ditor. Qëndrimi ditor nuk merë licenca nga Ministri Arsimit, nuk aplikën për licencë dhe nuk kemi kompetencë si Ministri Mil. Arsimit a në rastit të tjua. A guzën nuk me marë A guzën a i qëndrim ditor me marë fmi? Tanë, nuk e di për që fa specifikisht po flisni. Njërës kanë qelë qelë dhe si furt bukës, zonja Nagovsi, e qelin në banisë, në këtë kotin e 15, ja qënë që aty fëmin e qënë që përgjithu. Nëse dikush uh -huh. uh, identifikën institucionet përlicensuara, legislacioni në fuqi i obligën edhe inspektoratin, një vëtëm të Ministrisë arsimit, uh -huh. uh, edhe komunat, edhe inspektoratin që të qëme qëfar uh, legislacioni përmbushin një veprimtari të caktuar. Uh -huh. Ministria licencon institucionet private, pra qerdhe, licencan shkollat, licencan uh, institucionet uh, në nivel të arsimit Unë veç pas shkollës të mesme. Unë e veç përdu me sharu për publik, që qëndrimi ditor nuk është i licencu. Nëse e shëni që diçka quhët qëndrim ditor, kjo nënkupton që jetu e uh. që ufmin me një vend që s'ka licencë. Duhet me pa, sepse nuk e di cilës saksish për i referoni. Edhe, dhe leta di imprinë po, që mundët me u hapë me standardet furës bukës, e qurën. Natyresht, edhe duhet të ketë një, nëse ne kemi një raportim të tijlë, si kur se na përmendit, natyresht ne bëjmë inspektim, nëse shojmë që nuk është në kuadrë të mandatit tonë, në bas të obligimit tonë edhe si pas detyre zyrtare, E referojmë rastin qoftë të inspektorët në nivel qëndror, qoftë në nivel Mirë. të komunave. Masi, pythja fundit... Sëpse edhe për... komunat i kanë inspektorët në nivel të komunave të cilët duhet të japi një leje, unë suppozar... Jo, ja keni hek inspektorat që qëndra komunave, s'ka në inspektorat mu, kretë kanë dollë në qëndrë. Ministri Arsimit nuk ka hek, unë si ministre dhe ministri ajon, unë nuk kam informat që kemi hek uh, asë jo, inspektor, një jo? inspektor. Okay. Nuk kemi hek në nivel të regioneve në kuadrët Ministri i Sanësimit, për pas uh, inspektorati që është në nivel qëndror, ne në shtatë rajonet janë, uh, të me thonë, zyret e inspektoratit rajonal. Êshtë të vërtet që e kemi gjetur me resurse më shumë se të përgjusë dhe në momentin që përmbyllet sukses, shumë kam përfundu intervjistat janë në shurtim të ankesave, ne do pranoj me... të pranojmë edhe njëzet inspektorat dhe do të vazhdojmë një herë me të rritë. Për para, licencimi shkollave private, jemi të full nën kolegje, do më thonë private, qërë shkolla, për para kanë qenë të publikuara se cila në website të Ministrisë Arsimit. Sot nuk e gziston licensa e cila të regon cilat kushte i ka përmbush që ajo jo shkollë private. Pse i kene i hek me licensat? Me sa unë di, me sa unë informuar, mm. sepse tani po flasim për diçka që ju po e thuani, por unë nuk kam uh, një ori, a ban mas Për asë një largim të, për asë një largim ju, të që, dokumentacioni ka të, që ka qenë, uh -huh. jo, por bën që unë të marë obligim uh -huh. që me njëherë, dhe me thonë, me prioritet i sha edhe këto qështje. Kjo, kjo, kjo se përse po ato, kemi qenë publiku me po licensën sigurisht, dhe jo vetëm ato osenerate. që kanë qenë për para, por edhe të tira, sepse ne po mundohemi uh -huh. që të plëcojmë të gjitha të dënat uh -huh. në mënyrë që të jemi sa më shumë transparent, nuk ka asë një interferim ose ndërhyrje, dhe synimi im është që jo vetëm që të jemi maksimalisht transparent, por edhe bashkëpunues në mënyrë që të sigurohemi që çdo fëmijë uh, i cili uh, vjen në cilën do nivel të edukimit edhe arsimimit në Kosovë të ketë kushtet maksimalisht Mirë. të mira. Pyetja e fundit për çertë se si po duhem fol për uh, gjëna tjera që kena plot është janë pagu në kundërshtim me ligjin e pagave disa edukatore në të paktën 3 qytete të Kosovës sot fuaj nuk është i tëne, që shkeni me menagju këtë situatë? është fjalla për edukatorin Gjilan që kanë marë paga më të nalta se që i takojnë me legjë në gusht këti viti, dhe i sa edukatorit fushkosove në pej e ndë vazhdojnë me marë paga në kundështë e me legjë në pagave. Uh, Sikur se e përmenda, bugjeti për arësimin ju ndajtë komunave. Komunat në kuadrë të bugjetit të vetë i paguajnë edhe edukatorit, edhe mësusit, edhe stafin tjetër që punan në institucione edukative arsimore. Ne si Ministri e Arsimit nuk kemi informata për pagesat apo okay. për tjera që realizohen kuadrë të uh, komunave. Gjësësi, për të interesu që mos më kështë përdorë bugjetin, a ka pas rastë që kemi pyci si se jo thash, për psikolog, pedagog e kështë me rodë, në mënyrë që të shmangim apuzimet më bëgjatë për rastit specifike, ne nuk kemi ashtë një informat. Mirë, po sot, po, po bëmë si qertë me publika dhe po i themi, ju nuk mundër i mosi vetëvendosje me premtu shujta, sepse nuk e ke keni kontrol qështë uh, për i hargjën paret komuna, pro është përgjithësie e komunës. Apo i themi njerëzve, mës me pritë për vetëvendosje shujta nëse thatë uh, që s'munë një me realizu. Jo, po i temi uh, qytetarve, Pro. që si qeveri e vedendosjes, jemi duke marrë të gjitha që është në kapacitetet tona, uh, në mënyrë që të sigurohemi që praktikat abuzive të përdërimit apo kesh përdërimit të bugjetit të ndalohen. Hmm. Naturisht, se nuk është gjithë shka shumë e litë, sepse ka legislacion që të kufizan. Jo, ata e mojnë men që i keni përtu ushqimë në shku, mas dy vjetëve, sërëmë. Sigurisht së që realizmë? e mojnë men, për unë besoj që qëtetarët edhe mbajnë men, që, që përpjekje tona janë të vazhdushme edhe se nuk së hmm. Ju mund të dini që vetë Ministria Financave ka së tre ligje për cilat Ministri Finansave ka bërë publike, që janë dërguar për të ndryshuar, janë miratuar, por janë blokuar në gjukatën kushtetuse A, nga ona e kërëndi. Ani mirë, vështë ta dim që atje nobilisht uh, për një shujt, po ja u këthejnë jo, zonësit ka Serbia. Jo, nuk e këthejnë për një shujt, po për fatë të keqë, e këthejnë për shka të politikave të mrapshta, dhe për shka të mos pasjes së interesit e vëmendjes në ratë të parë për Republiken edhe për qëtëtarit, po për interesa të jetë me skine, kemi legislacioni Mier, në si që është shumë që duhet. Sërbia ka politika në rafta, kjo së që ka e rejtë. Jo vetëm Serbia, po ajo është rezultat, ajo është rezultat, sepse është përcaktuar tashme me legislacioni që është vështirë të ndryshohet. Andaj, unë besoj shumë që ju e keni të qartë, që një praktik e vendosur tashmë për shumë vite nuk mund të ndryshoj me njerë. Dhe besoj që jo kemi të qartë që kërë ministri kurti që dy Purti, vjetë mësme mujtë një shujtë me aman transportit po thojnë mungesës shujtës po shkojnë të Serbia. Jo, ata shkojnë sepse është praktik që po e fridzojnë edhe ndajtë të tërve dhe ndajtë të tjerve pra duan të mbajnë a. të instrumentalizuar. Dhe për fatë të keqë, ligji për Akena arsimin polici? në komuna... Akena a kena polici në nalë? Sigurisht e jemi duke i ndalë, se tash ju besoj që i ndajmë të njëti në qëndrim, o po mendim për qëndrimet që kërë është duke i mbajtur në interes dhe të mirë të se cili qëtëtarë të Republikës të Kosovës. Jo, që, që të ne nuk, nuk i ka shku me thonë pra, me unalë pra, jo që ajo nuk... shujtë që Serbia jepë midis Kosovës 10 km për zyrës kërë ministri, Sërbia pra, ja jepë pra, romit 50 euro. Se përdo të angazhuar që praktikat e mnafshta, ku është lejuar gjithë shka të ndodhë në mënyrën si ka ndodhë, tashmë një herë për gjithmonë duhet të përfundojnë, Am... dhe nuk ka së prapsi në këtë pikë, ndërka si qeveri, nëse po flasim spesifikisht atë të të praktik un, i, që që të Unë ju të regova që ne si Ministri e dhe qeveri kemi bënë në këtë drejtë. Jo, që a keni bërë pove, kur keni menalë që praktik? Unë besaj që jo, e deni shumë mirë, që kja nuk është një gjë që unë sëtë mund gjë, një gjëtë, okay. ose nesë okay. ose pas njës sepse është problem shumë dimensional, Apo, ju i deni një vargë marveshjes të nënshkruar tashmë, të cilat shumë, ju rrallëherë e dojnë obligativë. Problemi shumë dimensional është do me 51% të votave me u uzgjithë. Po pra, ata dhe po, po e sinoj me e bojnë nuk nuk ka qenë nuk ka qenë në këtë njërës t'i ka të cilat. Zina Rakaqë, që qëtë javë është aktuali që e keni bojnë shkarkimin e tri njerëzve që i kanë të bojnë me arsim, Fatmir Sfishtën, drejtor qendrës së studentëve, Defrim Gashin, drejtorin e inspektoratit mashtë, në zirqoqën, drejtorin e institutit pedagogjis, apo në kaldoni pse janë shkarku këta njerës? A, të tre këta zyrtar të lartë, të cilët janë në këto pozita të rëndësishme udhejtëse, pra drejtori qendrës së studentëve, drejtori inspektoratit dhe drejtori institutit pedagogjik, është gjetur që janë emruar në këto pozita me aktë mërime të palishme në kohën kur janë emrua në këto pozita. Dë me thonë, janë 2012, tri vendimet të ndryshme, të trija të nënshkruara nga i njëti ishtë sekretar i Ministri Sarsimit, të trija e në këndërshtim e legislacionin Qka edhe në atë po pra jo thyr? tani, aktemrimi sepse janë caktuar zyrtar në pozitate larta me vendime të përhershme, a këtë mërim me dhukë? pozit të përhershme. Uh, për informatën tuaj që dhe të rikë të pozita janë pranuar në konkurs në pozit më të ulltë dhe pastaj ma këtë mërim janë vendosur në pozita të larta dhe një kosisht u janë vendosur si pozita të përheshme. Pra, pozit që vazhdan deri në pensionim dhe përveç kësaj prej koficienti 10 të tret kanë kaluar në koficienti 16. Për me sharu me publik, në, a i keni në zonë a njënin për me nëjë afer korruptive? Për të sharuar me publik, Në momentin që uh, unë janë dhe në një huri, që këta janë një ashtlishmë në këto pozita në të cilat janë, uh, naturisht, përveç shqyrtimit bazës ligjore nga ana e jonë të më tënë si ministri, kemi kërkuar opinion në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe të Administratës Publike, sepse është Departamenti Përzyrtarit Publik që ka obligim të i shyrtoj këto pozita, si pozita të larta, dhe në të njëtën, dhe thon, me thonë, me kërkesën tonë, na kanë këthyër një opinion i cili e dëshman që që të tretë janë në mruar jashtë lesë shumë në këto pozita. Ajo në zonë me afeja në momentin që unë janë dhe në një huri, të marjes vendimit, për, të, të marjes informatës, që është bërë shkelja e kam obligim që të marë vendimet të cilat i kam marë. Uh, Naturisht, në dyshimet të cilat kanë egzistuar ose mund të egzistojnë jo për këto opozita, apo cilën do për i pozitave, ne i kemi adresuar tashmë, uh, dhe në momentin që pra kanë qenë të jashtë leqë me qëndrimi i tyre, Uh, atëherë është obligim një, që të marrë në njëmën e këtë dëndim. A i keni nëzonë me në aferë koruptive të abozimit fondeve, për shembul? Uh, a i keni nëzonë a njënë për këtë I kemi gjetë në një pozit që uh, mbaj një ashtë leqëm që më shumë se 10 vite. A kanë këshpërdor të që qëndrimi në këto tri pozita? Tani, më vare që ka konsidera një këshpërdorem? nëse kesh përdërim me shëndrimi në një pozit për me shumë se 10 vite, në një pozit që së të takon. Ajo, fa i juj, si uh, ministri. Nuk është fa i ministri, fai, <laughs> si ka që jo, i juj, si, si mashtë. Fa i mashtë. i... Mashtë. Aja uh, ka ndovë vendimin, këta e ka në majtë. A ke gjetë kesh përdërime... Sot nesër edhe kur dhe të qoftë, mu si individ... Që po e prosezoj? Uh, kesh përdërimet janë të shumë fishta dhe mund bën nga shumë kush. Agustu në rastin konkret, marja vendimit për shfuqizim të vendimeve ka qenë për shkak të vendimit apo aktimrimit i cili është konstatuar se ka qenë një ashtë leqëm. Mirë, fat, fat, fatërësishta, nga ka të regu që ne i keni që pos, auditor, auditori moshti si ka gjetë kur gjo, si keni gjetë kur gjo, ta është keni në arsutem tjetër. Qëka i thunis? Uh, jo, ne nuk kemi pas nëvoj me këshirë ma është të kemi të përshumë punë. Kemi shku pun. auditorin, apo? po? Uh, Unë kam dërgu auditorin në shumicën e institucioneve, sepse është obligimi imi. Pra, Ministri Arsimit ka një auditor, i cili e bën planin e vetë të punës, dëmë të thonë, nuk e kemi dërgu ne, Ministri Arsimit bën planin e vetë të punës, uh, gjithësisht zyre auditorit që bën auditimit në institucione. Edhe me auditorit, si kur të inspektorit, Po, ka pas më shumë se një rast që ne kemi kërku edhe auditimet të veçanta. Okay. Në rastin specifik, unë nuk di cilat janë auditimet, vendimi Joj, për shpëcizimin... A i dini rezultate të auditimit për shemët që tute, të të cendra studentore? Për cilin në rast? Që të cendra studentore, së po të që ka dalë edhe na ka dhonë dëshmi pa asë gjetje auditimit që ju të po cendrës të studentave. Kure ka që Nëse ka paracita dëshmi, dhe me thonë aja që Por gjithë se A di përse po e, e bojmë këtë pytje, orë po etiketohën njerës e po kryojt për shtypja publik që për shak korupcionit janë shkarku. Tuhët me u ditë, a janë shkarku. Nëse është problemi për një akt e mërim, le tjetë që ajo. Po nëse është problemi për korupcionin, yeah. le së qarote dhe që qa jo. Në se vendim që kanë marë se prej individve, Uh, i kanë arsyt edhe bazën ligjore, se cili për i këture tri rasteve. Uh, korupcioni, në besaj që ju e dini, pra tani nëse dani me, me ditë saksisht, Kam me ditë, a i këni qitë se, se këni në cili për i tëne kanë marë vendimet me shkrim, ku është gjithë arsjetimi. Dhe unë besoj që edhe vetë, të më thonë, opinioni është bërë publik edhe më herët, unë besoj që edhe uh, vetë uh, tashmo ishtë drejtarët, okay. uh, janë në një rritëm një si rrisë që është bëjë aktemërimi të tëre. Komentojë në do shtë adhe familjarë, gjithë se si. Si pasaj si. që ndi gjova, uh, në, korektom një akom, akom drejtë, nuk i keni në zonë të keshë përdorë fonde, por emrimi i tëre nuk është bo i drejtë. Uh, si pas asaj që unë kam përgjithsi të atërgoj si është me liqë, po? emrimi i tëre në pozitat si drejtar të lartë është po? i ashtë liqëm. i ashtë leqëm, prej momentit të emrimi okay, të tëre. Tash, kush është, kush kënë e keni saktua, më i me folë për tri emra që keni saktua. Dhe të njëtë gjë, ne e kemi vendosur, të njëtë gjë, e kemi vendos edhe në vendime që e kemi nda, e që tash më janë edhe publike. Okay. Kush i zëvenson këta tri njësë? Në vend të, në pozitën e, e, e ishtë drejtorit e qendrës së studentve dhe institutit pedagogik, mm -hmm. është obligimi jonë i si Ministri arsimit, që të mm -hmm. saktoj të dhe për shkak se janë në kuadrë institucionit dhe më tonë në kuadrë të ministrisë. Kushtë janë saktu? Êshtë obligimi e që të saktojmë diktuam të cilet janë në pozita së pokus se shefi sektorit apo drejtar i departamenteve apo sektorve. Ndërka që për pozita në krye inspektorit duhet të më tonë kemi kërku uh, rekomandimet edhe kjo duhet të bëhet me uh, departamentin për zyrtar publik, së është në kompetencë dhe në përgjithësi të tyre. Në këto dy pozita që i përmenda, në ushtruz dhe tyre deri në nëzjere e në një vendimi tjetër në institutin pedagogjik, është emruar zëti Ismet Potera, deri sa në poziten e ushtrusit të detyres apo zëvënsusit të detyres e drejtorit qendrës së studentve, është saktuar uh, zëti Ekrem i cili dheri më tani ka qenë në uh, ushtruz dhe tyre i palestrë, ka qenë në i palestrës sportive. Okej, okay, në posë që i keni saktuar këta udëja, qëfa rekomandimi, qësh i keni zgjellë udët? Obligimet kanë qenë që të jetë së paku në poziten e drejtorit, pra jemi të obligun që në kuadrë të institucionit, të gjejmë personat të cilat i pletësajnë kriterët. E nëse ko dhe drejtora që që këtë zgjedhë një? Në rastin e Institutit Pedagogjek me sajmë në njëri janë katër ushtrus të... dhe vëton janë katër drejtarë, në në rastin e qendrës studentëve, janë drejtor të konvikteve të palestrës po, sportive qështë që ato një? e që më rodë. Uh, është në diskrecionin kompetencen tonë që të zgjedhim se po një për cilin në besajmë që du të atyja detyrë dhe në marrë në vendimit. Arsua përse po ju është a keni lypë certifikata që si janë jetime qëta? Uh, Jo, nuk kemi kërku certifikat që nuk janë në hetime, sepse unë besoj që të gjithë ata që janë në hetime, mm. nuk do duhet të ishin në asna të pozitën cilat janë. Pra, nëse jo, mundet ne... me qenë uh, shërbjus civil nëse dhe, dhe hetime... momentin që kanë vendim gjysor, kështu që qështu është ligji, dhe vendim përfunditar. Okay, po ja, si të qoftë, pra. nëse kene ju informata, që ose vini informata, që ka ndonjë dënim, apo ka uh, histori penale dikush, A do të vazhdojni këtë vendim? A e moni? Sigurishtë dhe ne e respektojmë pëllëcishtë legjislacionin në po, fuqin. Pëllëgjislacionin e dhejnë dënim në regullin e në regullin dënim. Atër e pra unë shumë po, po shpresaj e po besaj që nëse institucionet tona kam pasi informata mëta të tila. Mirë po, legjislacionin e ki që punësimi me të kallu me kriminalisë mune të mu bojë. E kjo që fa keni bëjo është punësim i ri, se dhe që tash është ta kanë mujtë me majtë venin e punin, po është punësim. Avancimi së si mundë të. të mu bëjo si pas ligjit, kjo është avancimi. Pa tjetër, nësë avancimi së mundë të bëjo si pas ligjit, në asë një rast në nuk të ta shkelim ligjit. Do më dhe njeni të hapur? Pa tjetër, okay. jo vetëm të hapur, po edhe ma shumë se ti interesim që të mos të leraj mas një shkeljet ligjit, as një abuzime, po të zhë dokumentin që s'kanë të kaluar kriminale. Sënimi janë është që në momentin pra e kemi caktur është rrëzë të tyre, sënimi janë është që sa më shpejt në fatin më shkur të mundë që më të hapim konkursin për të punësuar në mënyrë të regull ata që duhet e jenë uh, drejtar në të posita. Anë aleni neve me monitoru? pa tjetër, si kur gjithmonë gjithë do precesë tonën që kemi qenë shumë të hapur, që nga zgjedi a rektorisht, edhe jo vetëm sh... ju monitoru, po edhe juftaj, e shfrydzoj edhe ta. këtë rast tani, sepse ne kemi pas diskutimet në gjajshme në rastin kur për përshamullozja direktori e Universitetit të Prishtinës. Hmm. Kemi pas sulme nga shuqëria civile në gjithë anët pabazuara, edhe reflektoj që ne kemi qenë jo vetëm sekretisht të hapur e transparent, po i kemi bërë gjithet më të mirat mundshme në së cilat raste. Kështu që edhe këtu, si në gjithdo pozitë papas, të tjetër... Unë e kom thonë që s'keni pasë nuk ta shio, fola, gru, nuk, ta shanus, shanus, shio jo, nuk ta shio, fola përgjësesh. Okay. Prej momenti që ne kemi fillu këtë procedur, ka pasë para gjykime, tendenca... Shfar Po, ma gjemi akuzu dhe për gjana që farës kam pasë bëjnë në ne. Për shemëll për, për, për antarë të antar kshillit drejtusë, të cilët i ka zgjetë senati i universitetit dhe shakuzu ministri a dhe kërë ministri. Kemi pyti edhe për qato, para se me shkutu, jë vesh pak, nalu, uh, uh, a borë me kytë që ta, që ta që kini do të do t t për të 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 Uh, këtu mundet uh, kontroli mbi njerëzi që vinë konvikte, që pranohen studentet, është një farë privilegji, a keni me lup uh, njerit vëdvendosjes Rabot, këtu, që... njerit vëdvendosjes edhe të instituti pëtagozjek, a lup një njerëz t'hjujt? Ne pash uh, ka pas tendenca edhe është përmend, sepse tash nëse po flasim t'qka, me padosh me para asë një prej uh, ish kandidatëve, ish drejtarve, sepse uh, ata kanë kry punën e tyre në kohën sa unë kam qenë ministri, dhe me thonë nuk është se kemi pas raste kështu, uh, kemi pas raste të mos pajtimeve në raport me kryin e dhe tyrave, por e vërteta është që uh, kanë qenë për shambulli jo vetëm të emruar politikë antarë, e ishë antarë të kabineteve të ministrave, por edhe deputetë. Ka që, po ju i keni këtu zgjedhet mësë me bo njëjtë. Pikrisht dhe kini nuk këtu zgjedhet mësë me bo njëjtë. Pikrisht bon dhe. dhe në rastin ton, nuk do tjetë kriter që të jetë një njëri i vetë vendosis, do tjetë kriter që të jetë personi me i mirë i mundëshëm, apo drejtori, drejtëresha, unë uraj, edhe shfridzaj edhe këtë rast që ti inkurajoj për aplikim në konkursin që e hopim, sepse do t'i zgjedim ata që janë më meritoret. Nësë rastis që t'jenë, dhe me thonë, A... edhe me të njëtë atë bindjesin e, aqë më mirë. Mirë, masë shto konkurse, ka me sena, ka me pas shkarkime treja e konkurse treja. A ka kam me pas shkarkime treja në mashtë, A... tjera? Tani në momentin që ne vihemi në një hurit të një paregullësia, naturisht se me mm. uh, prioritet do t'i shqyrtojmë të gjitha. Funi dhe jo për... vëtëm të kalunën, po edhe aktualisht, tani për shambull në momentet që dalin uh, diskutime, unë pashë sot që u hapen disa diskutime për një vendim për këtë uh, ushtrusin e detyres që e kemi caktuar. dhe më njëherë mbërenda pa 15 që minuta... Që ka mazë disiplinore. Që ka mazë disiplinore, po. Ka? edhe unë e kuptoj që mërëna, me më njëherë, mërëna ditës, e pa. kuptoj që ajo mas disiplinore uhum. është dërë në të një individi cili ka qenë sinjalizus për pretendimet për shkelje. Po ato pretendimet nuk i ka vërtetu prokuroria. Dhe shohim që pa, pra policis është Policis mar... që nuk jënë të vërtetu me që ato sinjalizime. Dëmë thonë, ka sinjalizu edhe uh, dhe që së konë që ashtu, që ashtu i bjenë. Dëmë thonë, pra. Ka anor të, të ju njerëzit me full keq, ju e keni marë parasysh, edhe sinjalizu si një e qitë një tash drejtër, e hek një atë ikë, a, a sinjalizimet e këti si ka vërtetu kërkosh? Do me thonë vetëvendosis mund është mishku me rena, dë besën vetëvendosja, dhe, dhe kush të me thonë që shto ministre, pës jashti, i shkon me rena, ja jebë një dosje vetëvendosjes, vetëvendosja ta hekesh drejtorin, ta qetë njonin, edhe pse policia e konfirmojnë që s'ka kur farë dushimin që ato pretendime si Shka i thua të në që thojnë që shtu? Shumë i. Ta po të regoj që ka ju thëmë dhe po japi pas shyren e plot mm -hmm. uh, me kërkesën që me malon hapsirën me qene qartë. Në rastin konkret, ne kemi pas një sinjalizim se është hap një tender uh, për klimatizim në uh, palestrën e sporteve në qendrën e studentëve, për të cilën kërkesa nuk arë nga njësia kërkuese. Ma të një një njëri, nëse Ministri Arsimit, për shambull, e kemi të hapur tenderin për ndërtime. Kërkesa vjen nga infrastruktura. E kemi të hapur tenderin për sintezën vokale. Kërkesa vjen nga departamenti i gjithë përfshirjes. Pra, uh, vjen nga njësit për kace. Në rastin konkret, ne kemi pas sinjalizimin që është hap një tender për cilin njësia nuk ka qenë fare në linë në momentin që ka pas sinjalizim, është qërtu, jënë marë organet tjera, aja nuk është kompetenza për gjithësi. Organet tjera kanë e konstatu, imja. Ata e, e kemi dokumentin. Aja nuk është kërkes dhe për e imja. Që ka ndodë? Jo, veç për gjithësi e juja është me këshyre epilogën, kur diku është ta sinjalizim. Për është arsy, në periuden rekord të shkur të mundshme, dhe vëndonë, unë po flasë, Uh, shumë mirë që ju i keni këto informata të plota, që do të thotë se, se njerëzit kanë analizuar shumë mirë. dhe në po flasë për, për informaten që e mora për një gjësore. Po. Uh, ajo që ka unë informova është që komisioni i cili ka shqyrtu, apo ka dërgu në komision disiplinor, gjithës uh, është komisioni disiplinor, ku është trajtu një sinjalizim për dikush që ka pretendu që ka pas shkelje, dhe është marrë një mas disiplinore, unë kuptoj që në atë komision, do me thonë, faktikisht janë tre antarë, kryesusi i komisionit ka pas mendim ndryshe, pra nuk ka qenë për të marrë këtë mas disiplinore ndaj uh, uh, drejtori që ka qenë sinjalizus, se një nga antarët e komisionit, komisionit ka pas tre antarë, po? njëra ka qenë afert familjare ishtë drejtorit, njëri ka pas mendim kunder, më thënë dhe kjo duhet të dokumentojt në dërko, duhet të nësko shkenje, jo të duhet të, të sharohet, pra po flasim për një situat të i për problematike, dhe unë nuk duhet të ashtë të paradjykoj, Po, drejtori zyres ligjore aty është ishtë sekretari Ministrisë Arsimit i cilin fakti ka në nshkru akte mërimet e paliqme për të trikë të opozita përfshije dhe për drejtori e qendrës të studentve, i cili ka qenë një suspenduar për pretendime për shkelje, pastaj e ka fitu të drejtën nga gjukata dhe është këtyër sekretar në qendrën e studentve. Që ka në atakon nejve si Ministri për të bërë dhe për ta shqyrtuar me prioritet, është që uh, në momentin që nga qendra e studentve na dërgohen të gjitha këto të dëna, të shqyrtojmë me prioritet, me koreksi dhe konform legislacionit në fuqi. Okay. Dhe kushdo që këtu ka bërë shkelje, Mir. pa tjetër që do të marë masën e merituar. Qoftë kjo antartë të komisionit, apo të tjertë, të cilët në një formë apo në një formë tjetër kanë diku, kanë ushtru në dikim, apo e kanë shke ligjin. Jënë tri njerës tjertë të cilët nuk janë shkarku, po e kanë lanë punën me juve, po du me së qaru që tuk a gjenë popovë si zëvënsë minister, Edona Bërdujnaj, zëvënsë minister tashë, dhe këshiltari ju i Valdin Dervishaj largohet për ministrisë. Që ka përndodhë? Uh, Jë të rretë, të me thënë Valdin i vazhdojnë të jetë si këshiltari ashtë, ma i ka shku për uh, arsye profesionale në një periut të shkurëtë në Gjermani ku po vazhdojnë aktivitetin profesional. Uh, pra, nuk e ka gjeru punën ashtalisht për shkak se nuk mund të jetë në uh, detyr uh, Jetë të hmm. qenit minister dhe zëvendës minister në hmm. qeverin kurti, nuk është punë e letë, sepse kërkon një përkushtim maksimal, nënkupton edhe betejat të tjilat të cilat nuk dhe duhet të ishin as të imaginushme. Hmm. Uh, zëvendës ministria Edona Maloku-Bërdyna ka punu... Të dukajtë po pofë si uh, punë fuqë jo lëdhë, o dërzua... Jo, po, a po flasë me rodë, me qenë së pëtët. Zëvendës ministria Edona Maloku-Bërdyna po? ka ardhën ka... Uh, fusha, dhe me thënë, akademike, nga sektori i Bebe. universitar, se shua, ka punu në institucione edhe ka po që ka bo përpjekje për të për vazhdu, mirë po, si duket, ka qenë edhe vendimi soj, në mënyrë se të vazhdoj me punën akademike, ashtu si që ka qenë më heret. Për dy vite uh -huh. sa so ka qenë, ka kontribu me vlerësaj bashkëpunimin që kemi pas, ka qenë e përfëshirë uh -huh. në uh, bashkë me gjithë ekipin, gjithë kabinetin edhe ministrin, në disa prej uh, projekteve të rëndësishme, uh, si që janë për shemë dhe edhe ligji për edukimin e hershëm të programi, bursa dhe stem e kështu me rodë, dhe saj... kemi punu bashkarisht në atë ku. Sa i përket zëvëns ministrit Pupovci, do. edhe a i do me thonë ka qenë për dy vite, është të vërtet se zëvëns ministrit Pupovci ka pos një ri për sistemin arsimit, ka qenë korekt në punën e ti, mm -hmm. por po si pas reflektimit të ti, puna brenda institucioneve e ka po se pribalet me vështirësi të shumë ta. Nuk them se, do më ta nuk është e imja të gjykoj ja është lodha apo cilat kanë qenë ashtë sytë ti, kemi pas bashkëpunim jo, ka të jetë korekt, uh, kemi pas bashkëpunim të jetë korekt, i kanë ja për sytë të tyre të edhe në uh, letrën formale, edhe jo formale, zëvenc ministria, Malo Kubërdyna ka qenë interesuar të vazhdoj angazhimin në fushën apo në sektorin ku ka qenë edhe me herët. Zëvenës Ministri Popovci për arsy edhe personale, për shka këtë qështjeve të ti personale, Por edhe për arsy sepse e ka po që në institucionet e Kosovës puna nuk për e cë shpejt e atë letë sa po keni dëshirë edhe unë, edhe ju, jo, mm -hmm. edhe të tjerët. E... Sepse mm -hmm. po përbalemi me legislacion, me infrastrukturë, me shumë probleme të vendosëra e të stërvendosëra tashma A që e bie... vështesojmë punën. A, A i bjenë që është të dëshpru? A... A, vare që ka në kuptani dëshprim, të tishtë mirë që... Që se në spondrohen. Të gjithë kemi dëshirë. Qësë, që për të ndryshu në shpejt, edhe unë kam dëshirë të ndryshoj ma shpejt se sa që kam dëshirë. Mirë. Se sa që janë aktualisht. Por, është obligimi imi që në momentin që më shdëm besimi, ta jo vetëm ta që e këtë punë dhe rinë fundë. Por okay. të për maksimum pa dërgjën për para vështirësive. Vend të në ka orë ta ullatë si zëvënës minister, po du me të pyt një pytje specifike për zëtë Kilmendi ajo është uh, antari vëvës, kejnë regullë kërë kemi shkëshyrë profilin e vetë Facebook, ka lanë për shtypje që uh, ka punu në AB, po e kesh fshi uh, detojnë që ka punu në AB, mas nej, i njëti është um, djali dekanit fakultetin të filologjek të universitetit Gjakovës, si dhe qoftë, pytja për ta është, a është kjo arsua pëse ministria ka leju Uh, akreditimin e infermeris në AB dhe UBT, për T me në këto dy kolegje me bartës programit master për deri sa bartës i programit si pas ligjit dush me pas doktoratur për me tu akreditu uh, programi për master. Lidja e A, S e Mashtit me qëto dy universitetet që po uh, akreditohen pa i pas uh, kriteret e përmbushurat. Nuk është të vërtit. Uh, jo vetëm në raport me Zëvendës Ministrin uh -huh. uh, Kilmendi. Uh, shumë i që Zëvendës Ministrin Kilmendi kemi në Ministri edhe në diman për që për para programin e Lëvizjes edhe të qeverisë kurti. Se ka hejko o bankë? Uh, këtë, unë ta shuvu në një ori, okay. e di që ka punu në institucionet e arsimit e lorë, oh. nuk e di, a ka post në Facebook, nuk mund të di, shumë i që jeni ju gazetar të lumë që i shishani dhe këto gjana, dhe mund oh. të mund të apësni. Uh, shumë një që më pëtët për programet e infermjeris, po. dhe edhe këtu duhet të mm -hmm. asë qaroj edhe mm -hmm. më argumente se mm -hmm. si që në situata. Sepse edhe këtu, uh, për fatë të keqë, edhe për e që pretendojnë që e monitorojnë arsimin e lartë, mm -hmm. qëllimshëm ose pa qëllimshëm, shënë jëmë për hopë të pavërteta. Mm -hmm. Unë, në momentin që e komarë dhe tyren, kam gjithë në fuqi, udzimin administrativ të vitit 2018, i cili i kryon provizionet ligjore për programet e infermjeris, mamis dhe komuniteteve dheri në shtator të vitit 2023. A ma kështë të seja vendos, për të sejni për zi mashti? Uh, Tash, ata së sharej, Hajde. sepse nuk vendos, është udzimi administrativ i Ministri Sarsimit, i cili është miratu në vitin 2018, kur ne nuk kemi qenë në qeverisje, mm -hmm. i cili ka jo këto previzione për këto, këto uh, programe, infermjeri, mami dhe të komunitetet deri në shtator të vitit 2023. Dhe, kjo që është ma interesant. Ligjore, kjo qenë ka ligjore, jo e mërime të këtëre të rezultarve, janë e të gabim. Jo, bashkë po e shqara, jam po. Me bo Ministria Veshant sharra? një kriter për infermeri. Ata shqara, jo veç për infermeri, komunitetet, hmm. infermeri, mami qka është më interesant. Unë kam kërku të dhëna e grupit punus që kam punu në atë ko, mm -hmm. dhe është shumë interesant, se dhe ata që sot po kritikojnë e që thiren si monitorus të arsimit të lartë, kanë që ata? qenë e pjesë E ti fjallëm për orkën, rëngjinovësin që para fëtyrës, uh, valdrin, valdrinit këtu, uh, jet, zyrtarit juj i ka kalzu, që është e paletshme që ka bo ministria. Ne, uh, nuk e di kush ku i ka të regu, në të flasë me fakte, po, edhe ti apë të gjitha argumente, qarë që caktume. Unë të jabi të gjitha argumentet të cilat për i temë po, publikisht i edhe dua të më sfidosh nëse po flasë di po. që nuk që ndronë. A është ligjin së që duesh me pas po për i Ne e kemi bojë ligjin fatë mirësisht. Fatë mirësisht. Po? Fatmirsisht. Fatmirsisht. po. Uh, Masi si që i akreditun qëta dyja. Që të dyja uh, të ngusht i akreditut një herë. Fatë mirësisht jetë. Unë si ministre dhe Ministri Arsimit dhe Qeveria Kurti kemi finalizu ligjin e agjensis për akreditim, mm. pra jemi qeveria, por që kemi finalizu këtë ligjë, ja kemi loni e robës, të cilin, uh, të cilin nuk është finalizu, do me thonë, për para, ka qenë drofte dhe qeverit e kalune, Mir. nuk është finalizu asë njëherë. Për vetë që nuk është finalizu, do me thonë, për ligjë, po mire edhe ma ato, por me qenë se po i bëm pytit, po të japi përgjigjet. Jemi, jam ministria, ministria dhe qeveria që kemi finalizu ligjin dhe këto gjana i kemi regullu me ligj duke i hekur edhe ato shmërit, për për edhe pa, pa lishmërit pra, po? edhe ato pa lishmërit i kresht pra dhe i kemi eliminu edhe ato pa të cilat okay. i përmende edhe te pra e kemi hek edhe këtë këtë uzim administrativ po? e kemi shfëqizu për shkak se kemi bo ligje në fëqin. Mirë për ngusht, këtë në A ju dha akreditimi, uh, bazu vetë master, barës programit e ka master. E do shuri nuk e jep Ministri Arsimit, mm -hmm. e jep shëllit shtetëror i sësis dhe cilin agjensia. E keni lën, pa antar. Të cilin, e keni i cili, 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 Onë si ministre dhe ministria jonë kemi finalizu ligjën për agjensin akreditimit duke i dëndo së lishë shmërin e vend dhe duke ja pavarësi të plot agjensis. Onë si ministre dhe qeveria Kurti kemi funksionalizu këshillin shtetëror të cilsis me të marrë dhe tyren. A nuk është pytja për legja, apo shëni që shpo megnë pytje, pytja jo, është për, ato, për programin e infirmeris. Unë së për e kipi pytje, së për ju po mi bëni pytje, ju po mi bëni, po më rjenë tani. Për infirmerin, po flasim specifikisht se lor, administrativ. Ma është i don... me lëshu vendim për infermeri, e mashti, se keni lanë kërshësës. Ma është i nuk ka jap akreditim dhe asë gjë, asë për infermeri, asë për asë këmë. E se keni lanë një vendim asken. që i keni në shkru si bënë edhe me master? Agencia e akreditimit e dhe kërshësëja i kryin të gjitha procedurat e akreditimit në mënyrë të pambarën. E se keni gjagit antarësin e kërshësës? Vendim vendi, tashtë, apo tu mos me kalu për i temës tim, po ta përfundaj për infirmierin, vendi marja për këto uh, që ju i përmendet programe, mm -hmm. sa ju unë jam e njëftuar zyrtarisht prej agjensis, mm -hmm. sepse unë si ministre nuk e di të gjitha programe që japim. Me qenë se si janë ngritur këto dilema, unë i kam adresuar në agjensi, dhe përgjegja që më është dënë dhe informata që janë dënë edhe nga zyra ligjore, është që ka egzistu një ozim administrativ i viti 2018. U gryja jo zim, ta është kena legjë, a e ka bo qeveria kurti, dhe në zonja ka në bolizit. Një dhe në shtator të viti 2023, dhe si okay. pas agjensis. Edhe në gusht, edhe një akreditim. Vetoh, në momentin, Ministria s'ka jo pakreditim akreditimit, a i të e kuptu, e a i të dashpë në sistu. E ka bo një letër, letër që i thotë në regullinit. Ministria nuk jetë ja, akreditime. Pse Akreditimet i e agjensia. Agjensia i ka marrë vendimet të bas të tash... legislacionit. Si pas agjensis, si kur tishtë të refuzu, që farë do kërkese, mm -hmm. i kishin hum betejat në gjukata. Okay. Sepse, u dhëzimi viti 2018, ju ka japë këtë mundësi. E tash fatmirësisht, ne kemi regullu me leqë. Okay. Dhe agjensia, për leqë, i cili e avansën dhe qka, prej shtatore 2023, dhe. ma se e, e keni bolizhin, a du është me pas doktoratur në infermeri për si bartës programi? Prej po, qëtashit, nga qa që du është me pas? Po, nga 1 të tori 2023, të gjitha programe trajtohen njësaj dhe s'ka asë një provizor ligjor okay për asë një nga programit e studimit. Kom komisioni Pro, të për... Të gjitha trajtohe okay. njët nga një të shkështëm... Sepse ne e kemi regullu me ligjë tashma, fatë njërsisht. Antartë e këshëtësës jënë zgjedhë, halo. Kjo pun i ka kalua fatin shkurt, jemi në shtator, halo, antartës jënë zgjedhë të gjithë. Komisioni e ka marë uh, një vendim për listën e antarëve që e kanë kalu, dhe me thonë, uh, kriterit e komisionit profesional, a keni mi qëqë që ato e anë anë edhe kur? Shtot, Kjo shëtësën e kam gjithë blokune, uh, edhe agjensin e kam gjithë preashtuar nga Inka dhe nga Ekuari. Në mandatin tim, kemi funksionalizu shqidin shtetëror të cilsis, e cila në asë një moment, për shka këtë mos efikasitetit ton, nuk ka dështu me jatë ndonjë program, ose ndonjë një mos me uh, vazhdu dhe me akreditimet. Pra e kemi bërë funksionale. Kemi pas një situatë kërë antarët në ndërkomtar të emruar, uh, kanë dhe ndërheqe përshka këse kanë refuzu me deklaru pasurit. Aktualisht, ne kemi pas një komision profesional po? uh, të cilë kam, janë emru me vendim timin po? për të shyrtuar të gjitha aplikimet. Mm -hmm. Komisioni, më, si pas uzimit administrativ, me propozan se paku dy fishin e antarve të cilët kërkuen, se paku dy fishin, e me janë rekomanduar më shumë se dy fishi i atyre që i kanë plëtsu kriteret për të qenë antar të këshidhe shtetëror të cilësis, dhe naturisht në bas të kompetencave dhe diskrecionit tim si ministre, unë do të propozaj ata që konsiderojnë që janë personat e duhur për të qenë kur në këshilë së të rogë të cilësis. Uh, mësë largu dhe në mesin e jave së ashme. Mirë, a do të tjetë... Dhe, dhe, dhe të tijet... dërgoj për votim në qeveri dhe të njëta të miratohen në kuvend. Lista juj e diskrecionit juj, a do të jetë publike? Për... Sigurisht, jo vetëm lista dhe e diskrecionit, do me thonë në fillim të jave së ashme, mësë largu dhe i në mes të jave së ashme, kur ne i dërgojmë emrat në qeveri, do dërgoj të dërgojmë edhe për aplikantët Uh, qopë për ata që për arsujtë saktuara janë diskualifikuar prej fillimit, qopët edhe për ata që janë rekomandu nga komisioni, sëpse komisioni më rekomandan se paku dy atyre që kërkohen. Dhe unë në bas të diskrecionit tim do të propozaj ata që konsideroj që janë personat e duhur, uh, duke mos qenë... në skush? A do të asë gjedhë Duke as mos qenë e ndikuar nga asë një po. Kësian, vetëm ju... Dukë vepru me bindjen time të plot... Jo së mërëni me bindjen, keni 4 fusha. Me bindje dhe brenda fushës. Jo, jo se të këthejo të apet një i që qush, shubojë në kalume. A do të gjedi nga një, një prisisilës fush, apo do të lini nga një fush, pa e propozu eksperiment. tashmë e kemi miratu ligjin e ri, edhe ligjin para shë edhe disa lisi në këtë drejtim, unë do të marrë vendimi në bastë të kompetencave të mija dhe edhe herën e kaluar... Do të ndruke kriteri, do të ndroni kriteri në për fusha. Benaj uh, uh, që uh, ajo si është vendos në atë ku vetëm mm -hmm. për fusha, të thonë, nuk i reflektan në nevojat rale. Aktualisht nëse shuajmë gjithë praktiken uh, që, që existan edhe njërzte. në vendet të tjera. Uh, për shembul, për mjekësi kërkohet me pasdikan. A keni me lonju kërshëcën pa njerit mjekësis? Me lonë uh, pa njerit mjekësis, që ne, ju po dëni që ashtu, për shemull, keni diskresion. Diskresion. që keni diskresion. Ne, do të sigurohemi që jo, nuk ka që ndu, zgjedit no, e mija, diskresion, zgjedit e ju, janë që shdo njëve, që që shdo njëve, që im, ka të bëj, që si kurse dhe diri tani, e dhe në të ardhmen, gjdo vendim dhe veprimi imi dhe jetë në të mirë të institucionit. Kështë të ceja, ka qenë funksionale dhe për herë të parë të gjitha procedurat për KSHC-n kanë do, ka dhe me thonë, krejt prej momenti shumë këmë qenë pojnë. keni lonë pa antarë, të plotë. Për është funksionale, nuk, jo, po, nuk janë të gjithë. Po s'mi aftan me që funksionale. Uh, e keni shti një të huj tani, i cili për 10 dit, uh, për dhe dit është dashë me që u dorën për shëto dy programe shumë kontraverze. Njër, për 3 dit është dashë i huj me i ledzu kudzimit administrative. Qaj huj që ka veç, kalu, uh, qaj huj njër, që për 3 dit ka kalu shumë shpejt në parlament. Vec është një huj se qytetarët du të adim, po flasim për një profesor nga një universitet me renome finlandese. Që zdi është që për me i ledzu kriteret tona, që është uh, infermjeris me aqë dore me thonë bënë. Nuk ka nevoj me ditë shqip, ha, sepse agjensia e ka, ka komunikimin edhe gjithë më ledit a agjensis me sa unë e di më bërë në gjuhën angleze. Legislacioni për të më në gjuhën angleze? Uh, për shkak sa ata duhet të e në një rrit standardeve të cilat janë dërkomtare. So gjusë zyrtare, gjusë zyrtare, orë që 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 zyrtare, por që që mm -hmm. e që që për shkak se e kemi këtë kaos në arsimin e lartë, mm -hmm. për shkak të ndërhyrjeve që ka ndodhë dherë me tani e që i kemi ndalu, e që do të bashdoj me ndalu, pa marë për asysh, cilat janë tendencat, kër ju ka kalua fatit, cilat do të e kanë këthy, enkën, Uh, uh, brenda, e kanë këthy Kosovën e inka, ti ja u kinalë mandatin. Këtu ka tendencë, antarë caktu në këshërësësë. Kuj në mandatin? Katër vetave që i ka kalu mandatit, s'pëja... S'i kundalë mandatin asë kujtë. Për 5 mui s'pëj që? Pes muj, Unë nuk i kum kundalë mandat asë kujtë. Mars, prill, maj, qershur, kërri, gusht, shtator, o zhagit procesi. 7 mui o zhagit. Asë në proces, dhe më thonë, nuk ka dështu. Jo, veç më zhagit të zhagit, apo të Dhe asë një gjatë nuk dhëtë jo. mbetet dështim, por okay. e në anën tjetër, asë një presjan, që përshka këtë interesave, qëpar dhëtë qofshin ato, mm. nuk dhëtë këtë ndikim të konë. Unë, si ministre, jo, nga këra me bo presjan, mu me u kry ma shpejt puna. Sigurisht, ajo është, është, është pune juja me bo presjan, okay. është obligimi imi, që gjithë vendim dhe veprimtimin të amarë, dhe të bimin që e kalumën kështëcëja përshka kështë qështë monitorimit kështë civile është që të kështë profesionale. Të jo është të juve dhe qeverisë kurti. Duni me a ditë nërën civile që ka luftu për një kështë qështë Jo dhe qeveria kurti Jo, zë njëra bërë. Dhe zdina njërën pak për tej, kush ka punu po për që të kështë së un un profesionale? Unë e vlerësaj kontributin eh. edhe angazhimin okay. e se cilit. Shumirë. Jo, se si përqet një shoshrin civile e, si dikush që pëndikon keq. Nas një moment. Nas një moment. Unë thash e vlerësaj Mir. kontributin e se cilit. Po, pajtë Mirë pres, po. se cilën kritik me argumente. Okay. Në rastin e kështësës, unë personalisht, nëse po i këthejemi të kaluarës, në, në rastin e kështësës, Unë kam qenë deputete, antarë e komisionit për Arsim, dhe në momentin kur ne jemi prejashtu në atë ko prej enkës dhe prej e kvarë, ne kemi ftu një seancë të jashtë zakonshme parlamentare me iniciativën time po, dhe në atë ko në bashkëpunim... Ajo, ne, vonke, ajo okay, jo onës, von, correct, ke gusht ajo seancë, kërrik ke. Jetë. Kërrik ke, e au, ah, mandati jo, kaloi është kërtë. Jetë, se legaci, je pak Tash, jo, jo, kërë një thu, veç t'lutëm në dëgja. Mandati që t'une kaloi... Në, jetë shkurt, se keni mujtë një anonë. Jetë të folë për mjo si. jetë të meritave. Po të regoj shkurt, kam qenë deputete e opozites, antarë e Komisionit për mm. Arsim, në bashkëpunim atëhere, me ldk ledëkëmi, cila po ashtu ka qenë në opozit, unë dhe Abdullah Hotin atë kone me ledëkës, kemi një cu seancë të veçantë parlamentare, mm. ku pas diskutimit për këshëtësën, kemi inicu atë të dhëzim administrativ të cilit për i referoheni. A mu i me shkute pra, libra të shkute, i kom 10 gjithde. minuta për me folë për libra shkute. Po, është te përënsishme. Prej marjes e mandatit ka qenë funksionale, nuk do të mbetet në asë moment jo funksionale, do jetë më pavarur se asë njëherë, edhe do të garantoj unë personalisht si ministre, që ndikimet e mija do jenë e dhëtë gjë për të respektu ligjin të cilin një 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 korekci. Ajo për cilën uh, duhomi me folë në shtator, a jeti arbria është vetë e knaqën, qysh përfundoj afera e uh, librave shkollorë. Mësta quj afer, po shpërndore e librave shkollorë. Shkollorë, po më interesën arbria vetë, që ka me bo ndryshe dryshe, një vjetë. Mm. Shtator, 2024. Këtë pytje për ta baj, se Bjosa Osmani ka thonë që nuk është bo në njërën ma efektive, Jusuf tha ka thonë që nuk është bo mirë, Rëngjinovë ka thonë që nuk është bo mirë, nuk janë këta njerës që janë kunder vëtë për përsa to për ti përmeni. A menon që sot një vjetë, për në fillim, a veç më i me thonë shumë mirë që i kena njëzë vitin shkollorë, që si në blokat që është kena qenë vitin e kalumë, që ajo është pozitive. Sot një vjetë, a mu i me shku tutje e mos me njësë me si kaos? Do të shkojmë tutje me shumë, po nuk do të kësha qëjtë kaos, edhe pse ndryshimet, unë e di që kërkojnë edhe ko, edhe mund të kryoj një komoditet të njerëzit, cila do të qofshin ato. Uh, e vetë mja gjo që unë ndjehem, dhe me tonë mund të ndjej vetën përgjejës është jo mirë, mund të jetë për ndonjë shqetsim që e shkryu prinderve, për shkak në dështë edhe paniku që është për hop, ose për shkak të qëfar do vështërësie që ata mund të kemë pas në aplikim. Nëse po ju referohemi komunikatave në regullë, presidentja ka reflektu si print, i ka pasë shëndrimet e veta, unë nuk jam me njëftune dhe do ta diskutoj me ato se pse ka me ndu këto. Në raport me Jusufin edhe me Ronin, me qenë se i përmendit ju me emra. do me përmendit që ka ka fanë presidentja, uh... Duhet të gjendet mënyra shumë efektive që fëmijët kur shkojnë shkollë të kenë libra sikur se deri më tani, me të cilat janë pajisur pra drejt për drejt nga shteti. Ç'to e ka thonë? Shumë mirë, edhe natyrisht un jam e bindur që vitin ashtëm, e ardhshëm do të jemi edhe më si efektiv se kaq. Si pas sa e ka lyer sistemi, sistemin e ka lyer. Veç po duhet të thonë, a është po uh, duhet të pyet ç'ky uh, model, a ka me qenë edhe vitin tjetër, a ka uh, më këtë modeli e kaluar? Tani, vesh për api dy informata që të rëgaj dhe për vendimarjen për vitin ashtë. Po. Uh, e para punës është përmend shumë kjo që është tja e mënyrës së furnizimit me tekste. Uh, kjo është një nga vendimet në kuadrët të reformës që jemi duke bërë për përmërstimin e cilësisë të teksteve shkollore. Ne kemi fillu për herë të parë, një rishikim përmbajtësor të teksteve. Ju jetë mund të adeni, sepse edhe mediumi që jeni ju ka raportu shumë herë edhe pasaksi shkendësore, edhe pare edhe stereotipe, edhe gabime dhe dhe shumë të tjera. A ma këtos të bëjmë e shpërndarjen? Ne kemi ju, fillu një... Ju nuk keni një... intervenu në kurikull, heq? Ne Asën tekste kemi fillu një proces gjithë përfëshirës reformus. Mas për dhe vjetëve kemi fillu? Par, jo, kemi fillu para dy vjetëve, po Ede? një praktik 20 vjetëshore nuk mund të regulot me herë. Ne kemi për herë të parë, tashmë, po. raportet të detajuara, për tekstet e gjuhës shqipe dhe matematikës prej klasës e parë dhe e në klasë të gjo, e mëndonë. Ama, tu s'keni ndrukur kur e janë i së pifuji, pishpërndarje i së. Do të për... vazhdojmë edhe me të tjera. Ne kemi fillu për herë të parë një analizë gjithë të mënyrës së furnizimit me tekste mësimore, të bugjetit, të mënyrës se si janë gjithë stoqet të teksteve me miliona eurë të shkuar atë dëmë. Uh, po, pa tjetër. Pa mëjmi po. Pa tjetër, gjese Të si. me thonë, kjo bugjetore është në proces. Këto të gjuhës Shqipe dhe të gjuhës dhe të matematikës janë penalizu të ashtë ma. A bon me di 80 milionat pa shme kuj keni gjithë? Uh, 80 milionat? Do me thonë, janë në raportet auditorve, s'po ku tre vite në raportet auditorve. A të përmenën 250.000 euro? Kanë konstatu, ka jo, njëri për shambull ka konstatu që janë 500.000 euro për vetëm një vetë. Një raport, 500.000 euro, sto të mbetura për vetëm një vetë për te i kësaj. A, A qëka janë qëto plat... stoqe? A janë libra që janë më mushtë i fmive të kalume? Jo. Stoqe të ka janë me libra imon. të reja, të cilat për shdo vit, Ministria i ka dërgu në shkolla, në komuna, shumë uh, që shpesh, edhe mëjten. pa pas neboj. Janë të së paku tri raportet auditorit. Për te i kësaj, së paku tri raportet auditorit. Për te i kësaj, të gjithë ne që kemi punu A, ma derin cilën vetë kanë uh, jënë qëto raporte? Tani, kjo ka ndohë dërin... edhe sot, neve në vinë kërkesat nga komuna... 2021, a ke pas po të kur keni qenë vetë vendu të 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 Nuk identifiku që kemi po, pra. identifikur. Pra, jeni të ndrejsh di që ka ndonë në 2015, e që jë ndrejsh kur keni ardhjë unë pushtet. Do me thonë, në 2019, kjo, kjo pun ka qenë e ndrejshne. Sto kanë qenë 2015. Pra, jetë, në ratë të parë, duke pas parënsysh, që rezultatet e fmive tanë në teste edhe ndërkomtare, nuk janë ato që i dëshirojnë. Po, Tekstet janë një ndres, nga kur, elementet... Tekstet keni ndrejt, kujtë se që jo, jo, të ashtu mund të pashdaj. Jo, mos ma qëtë punën e shpërndarjes... janë... Uh, te kontendi i libit. Tekstet janë një element i dëmazdashëm për përmirësimin e rezultateve tona. Janë, të si... Shtëpit bëtu se i qojnë komplet të reja për nëzënsit. Ka shtete, ku një tekst e ka që të një gjatësin 3-4 dite, për të gjitha, po, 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 për gjitha, edhe një dhejnë 5. Okay. Madje edhe shtetet e zhvillunet mirë ekonomikisht. A mujmë më falë, në dhe një në gosë, si gjakovore, veç më interesën, a në ka Po n'a më dhe pa tjetër ma lirë. Hajde ka lëzëm qështë, so ma lirë në ka dojnë, me a qitë përët prindit, gjithë se si që në delë ma edhe si vjetë n'a delë ma lirë, edhe qy? do të n'a delë ma lirë edhe viteve të ashme. Në momentin që finalizojmë komplet, dhe më thonë në dy vendime që ne jemi marë, aktualisht, janë të ndarë adikun 12.940.000 euro për tekste, uh, dhe në këtë rast... E vjetë, sa ka kushtu? Tu... Tashi ki 12 uh, milion, vjetë? Tu përfshihen edhe materialet më si more, jo vetëm tekste. Vitën e kalu në kanë kushtu 16.460.000 euro. Parë, edhe materialet, edhe tekstet të kanë kushtu? Vitën e kalu në kanë kushtu, ne kemi pagu vetëm shtëpit bëtuse për tekste që i kanë dërgu në shkolla. Mhm. Mm So, si djetë, uh, vitën e kalunë i kemi pagu 16 milion e euro. Në këto tekste, kanë qenë edhe tekste të komuniteteve, edhe e tekste so të dhe tekste të diasporës. E Si vjetë, ne kemi so nda ma pak, pa, po i kam të dhëna atës akta që mund të ndoj me ju, oh do me thonë për zdo vit, për i 2008, kur ka fillu bugjetit, të, të ndohen tekstet... Vesh thonë, vitin e kalum, po e marim. Në vitin ta e ta kalum, kompikon? vitin 2022, kanë qenë të, të ndohen në bugjet, do me thonë, 4 milion e euro. Do me thonë, jënë planifiku 4 milion uh, e jënë bojë 16 në fund kërë keni do. Po, se kështu ka qenë për zdo vitë se unë e pash po një argument që e këmë bo dhe me publike, unë e kuptaj që pësë një jo si gazetarë, është e drejtë e juja që e pësë një po. këta, po është shumë hipokrite me pytë po. ministra, ish ministra, e kërë ministra financave, që për zdo vit kanë nënshkru deklarata po. ose të tjera. Për zdo vit. Jo në harqu 16 milion. Për zdo vit prej fillimit të ndarje së bugjetit për po. tekste në vitin 2008, që ka fillu me bugjetin 2.691.000 euro, për të vazhduar një vit mas në 9.284.000 euro, mm -hmm. e për të vazhduar mesatarja nga 9.000.000 euro për zdo vit, mm -hmm. budgeti planifikuar gjithmonë është dëfishuar ose më shumë në shpenzimet reale. Në rastin ton, dëmë të thonë, në vitin e par, kur unë ka marrë dhe tyren edhe kam gjithë këtë proces të filluar, edhe këni vazhduar? Un kanë qenë të parapara në bugjet 4 milionarë, po në faktë kemi pos asë sepse kanë qenë bërgjë nga viti para prak. Një, më dhe unë, e keni bërgjë ashtë të mërë, pra, edhe ju. Pra, në gjithë bugjet nga viti paraprak, ne kemi kërku një letër garancionin nga qeveria për të fillu prezidura të të ndërimi. Ok. Tash, kë vendim, që kemi bërgjë bon ne, do më thonë përveç analizës e teksteve, në aspekt përmbajtësor, edhe shqyrtimit, a të nevojshme që fëmija i klasës e parë të ketë 17 tekste, ku të ketë përse cilin, a, a është e nevojshme që të gjithë Por, mile, si jeti të Por uh, si vjeti ka blirë 7 të majtë, pra se prapi ka blirë 7 majtë, se akë një qitë Sepse ashtu ka qenë legislacioni skandru. që na ka obligu sepse kurikula që e përmenda, që po për i referoni edhe ja ju, e që letësish Mili, njerëzit përthojnë vish... ndro kurikulen, kurikulat po, nuk janë qërape që ndronë për shdo ditë. Po, mas dy vjetë dhe vëllë ndronë, kurikulat. Dhe një libra që ndronë mas dy vjetë. Jo, jeta, sepse kurikulat është miratu në vitin 2011, po, ka fillu pilotimi në 10 shkolla, pas taj në të djetë e shkolla, vitin e kaluar është për mbyllë komplet cikli kurikulas. Tani ne nuk mund të hymë në një avantur të re, duhet bët një analisë, të shihet, që ka ka shkumit, që ka ka shkumit, dhe kjo ka fillu që të kjo ka fillu të ka fillu të bëhet rishikimi. A kemi nevojë për shembull ne që të gjithë jo, nxënësit e klasës së parë të kenë aventurën apo më në sot edukatës so, fizike. Sot vetë për çim nxënësave jo, nuk kanë menaj, libra. Jo, unë nuk mendoj, nuk mendoj që është aventur, mendoj që është një që një vendim i domosdoshëm për të përmirësu uh, situatën me tekste. Dhe unë e kuptaj që vetëm gjëra duhet të tuen hopër nga të gjithë, po. unë e kuptaj që uh, ka njerës të cilët mund të jenë të sfiduar me aplikim, me marit budgetit, me shkuarit diri teksteve, të më thonë, ka print që mund të kem pasur në Me munges dështirsi. librarive, uh, me munges por, uh, të ju... venit për me bledhët për qenë, nuk Por, e kam dhe në, në momentin dhe që ne në momentin që ne kemi bërë publik vendimin, po. ka pas pos deklaratat lojlojsh ti e din, se kanë qenë qen so publike. Jemi 2. Pra, jemi sot jemi me 22, jemi me 22 shtator, 10% të Kosovës nuk kanë libra. Sot me 22 shtator jam shumë e bindun që këtë vendim ka qenë i dëmës do shumë. Uh, pra, në kërë kemi marë vendimin, kemi pas kritika alarmim shqetsim të qëtëtarve se nuk kanë një pagut holla. Jo, vëllale, prezident, ja për thëtë. Kemi pas alarmim jo, jo, shqytësim jo, të qytetarve. Të qarqeve qy të, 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 të panjohë. Jepash, ne jemi këtu, ja, edhe dimë për e... qka po flasim. Në momentin që ne kemi bërë publikim, okay. vendimin, kalzom, e para kanë tonë nuk kanë, e, e, e para kanë nuk kanë, e para kanë nuk kanë me ju japë mjetet, dulë që ju kemi japë mjetet. E dyta thanë nuk kanë një mjaftu mjetet, dulë që ju kanë mjaftu mjetet. E treta thanë, kanë me ju ndalë për mbarus, dulë që nuk ju kanë ndalë për mbarus, e katra thanë kanë me ju ndalë bankat, dulë që nuk i kanë ndalë bankat, e pesta thanë që s'ka libari, dulë që ka libari, shumë mirë, edhe në ato komuna, shumë mirë që u hapën jetë, shumë mirë, A e ke me ndu dhe njëherë që është ja se kabli, të sim... Qaj prind ka vle 17 libra kjo së Faljet, a e ke me ndu... Si ka vle? A e ke ndu si dhe njëherë... I po ka e si ka vle. Jo, ka zonë qëta. Shumë mirë që u vedesun. Po, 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 të regoj edhe për ato, po, po, filloj me ratë pytje që shpo mi... Onë së pojnë njësaj asë një gjo. Kretë pytje që ti po mi banë, unë po japi përgjegje. Mm. Shumë mirë që u vedesun që në këtë konë cilë jemi, paska pas qytet e palibari, e që librat e fletorët ose në fakt fletorët e mjetë e tjera e ka mblia të qyshtë që ta dikush një komenta me, me, me speca, me domate tash pra pas ka libari, shumë mirë. Pra, rënë posht ato shqetsime që e alarmun qëtetarë. Po ta që tash, e mshelin gjatë vitit ato librari, zonja në bërë. Jo, besoj që nuk e mshelin. Jo, se që nuk e mshelin. Ska me shqit. ska me shqit, se duhet me pagu qiro, duhet të vëshë, duhet mu fiskalizu. Shumë mirë jetë, faktis që e në hapë është një lajmi mirë, apo? Edhe duhet me shtrejtu librin, në shta duhet me shumë se duhet përçindjen me fitu për me pagu qiron, me pagu rrymen. Shumë mirë jetë, kritika tjera, Shumë mirë që e përmenë, kritika e tjera thanë që shmime dhe të kushtojnë ma shtrajt, right? po del që kushtunë ma lirë, sepse ne kemi pas edhe deklarata publike, për shamë një liber që neve nga kanë shqit ose jo kanë shqit ministris, edhe i ka kushtu bugjetit të azom 17 euro, në shtëri bëtuse li i kemi Cili? pas, Cili? Uh, Cili po me njëherë të tregoj saksisht, Shteti? ne kemi Sa pas, pas rastet që uh, tekstet të cilat kanë qenë të deklaruara për uh, jam të qmimet. Për shambull, në vitin 2022, ne kemi pas matematike në klasës 4, e cila nga 3 shtëpit të ndryshme, butu ka pas 3 qmimet të ndryshme. 14.50 euro, 9.45 euro, 9 euro. Ose, matematike në klasës 4, pra kemi pas që një fmi, uh, e ka, ose shteti ka paka për një libër të matematike, 17.50 euro. E sa so është është? Uh, sot në faqen e vetë në Facebook, e njëta shtëpi botuse, e ka publiku me qmimin 9 euro. Në ditë i 2022 kemi pas fizikën e klasës nëndë. Fizikën e klasës, i njëti tekst për cili na kemi pagu si shtetë me të ndera, se kjo nuk është për ashtë mjetë, ti nuk du habitesh me këta, një tekst që vjetë e ka shqitë, ose i ka kushtu shtetit me qmimin 18.36 euro, si vjetë në faqen e vetë në Facebook, e një të ashpi botu, atë të liber të fizikës klasës 9 në ka publiku me qmimin 7 euro. Cili libër është kjo? Fizika qetar, e klasës nënë. Cili, pra, cili liber, matematika e Fizika e klasës së si cila vjet, kushton qetar, ma lirë se, do më toni ka kushtu për njim dhejt për këtëre dhe gjasht cent më lirë. Cila shpi, shpi botuse, se na doj me vetë, Pse e ka shi që ashtu? Cila shpi për të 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 konsideroj që është berati, por e verifikoj. Për këta, okay. a, të njëftaj Mi... me njerë mas emisionit. Jënë së paku dy raste, okay. për cilat mu si ministrë më ka njëftu që teksti i matematikës, klasës 4, që ka kushtu me qmimin 17.50 euro, a, tani shqitet me qmimin 9 euro, dhe teksti i fizike së klasës 9, që ka kushtu me qmimin 18.36 euro, Mirë. Në të faqen e vetë zyrtare e ka publiku me qëmimin shtetera. Arqyja përse përjë përësë është se botus për Kjetër, që i kena shqit me qëmimet njejta, si ministrisë që i kena shqit, i kena shqit uh, edhe qëtetarit, librarijave. Po du me i vërtetu. Pra. Pra, nuk i pas kënë shqit ma si shtrajt, se që ishte shqetsimi. Jo, jo, ma shtrajt jo. Pra, i pas kënë shqit njët, budjetit... Mirë po, libraria, ja, pa, ja ka marë 20% njët. ekstra. Libraria e ka marë shumë A, 20% për, për me shqit. Nuk besaj që bizneset, dëmtojmë, njëra si e kanë regulua ta, ta shumë hmm. vjen këtë, se është të vërtit, nuk është një që një shpi botuse me i marë okay. 10 milion euro direkt në konto për ministris, si me i marë për të gjithë sitarëve. Vështë ka zonë vitin ashëm, por, a do t'ja bërë me mung, që sistem që mund vëllë gotin njës? Rëndsi, ne do t'i njëfsoj me ko të gjitha, një ditë të garantoj, nuk do të ketë më shpenzim të pa kontroluarit, të budjetit. Me ko dhe me budgeti, thonë apo? Të gjitha informatat me ko, do të analizojme dhe këto që a duhet të ketë klasa e parë fëmija, a duhet të jetë për 24.000 fëmija, të libri i edukatës fizike, libri i kulturës figurative, i artit figurativ, e tjera si këto, apo duhet të modifikohen, cilat janë libra që duhet përdoren për dy ose 3 vjetë, cilat, cilat duhet të blehen për dhe vetë, pa tjetër, do t'i marim shumë herët edhe do t'i bëjmë publike. Sepse, uh, unë besoj që bashk me uh, Paul Qenë Përfshina, autor uh, Shtëpi Votuse, Resezentet e tjerë, në bitë gjitha, e para duhet të jetë cilësia si tekseve. E dyta, Uh, interesi bizneseve është që të përfitojnë sa më shumë për vete, interesi institucioneve në këtë rastioni është që të akursejmë sa më shumë bugjetin e shtetit. Këtu jenë qështje që së që nuk kam përput sa Mil. duhet agenda, për fund që është e natërshme. Uzimi për shamija, a ka më këshyë si, si vjetë vjet, a ju, sepse se... informata a jonë, zonja në mm -hmm. është që juve s'pi kaluhet kaluhët ligji për tekst të shkollore, përshkak se deputetet janë të ju kurzu me, ligj, me uh, dh, uh, uon për shamija. Uh, uzimin administrativ. Shtu si një kurse, disa herë, uh, veç të asërsojmë, nuk ka uzim administrativ për shami, po, uh, si kurse e thash edhe në rastet e tjera, uh, unë kam dy obligime. E para, që vendimet i marë me përgjëcit plot në interesim matë mirë të institucionit qeveris të shtetit tim. Uh, e dyta, që të sigurohem si ministra arsimit, si profesioniste, si nanë, si grua, që asë një vajzë të mos si mëhojt e drejta e shkollimit. Sot që, që po janë flasim, sot që më sëtë që po flasim, nuk kemi asni vajzë që i është muhojt e drejta e shkollimi. Asni vajzë? Sot që po flasim, nuk kemi. Nuk kemi. Ne kemi pas raportimja për dy tre po? raste, po? cilat naturisht i kemi shqyrtu, okay. dhe nuk kemi vajzë atë që nuk shkojnë në shkollë. A bon me i thonë dëkave, sot arvije në gavë, si sot me ju një që me i thonë ju me gojnë e juj, mos i përja shtoni qika që ju angazhimi i gjithë neve është që vajzat të jenë të edukuara, vajzat djemë të gjithë fëmijë të rritur. Jo, jo. A, edhe ne po thirrën në udhëzimin e juaj po thonë se ka shumë mirë arsimimin e Diskutimi për këtë duhet të jetë shumë më përmbajtësor. Uh, uzimi administrativ i cili ka të bëj me shkollat e mesme të larta, uh -huh. e regulan barvajtje e punës në shkollat e mesme të larta, ndër disa kuvizime, dhe me thonë e përmenë që janë të ndalur, është të ndaluar uniforma fetore. Okay. Tani, shëqëria jonë duhet të ketë një diskutim e para që ka në uniforma fetore. A jemi në të gachëm që të lejojmë që në shkolla tona të kemi vajza e djemë të veshur me uniforma okay. fetore. Në shtetin tonë, të cilit i përcaktohet karakterivet me kushtetut, ashtu si që garantohet edhe drejta e shkollimit, Uh, kjo është një diskutim shumë përmbajtësor që nuk mund të bëhet me kështu uh, kushtëzime e me imponime dhe që duhet të jetë të më thonë në interesin matë mirë të fmive tonë. Mi po, mund si të konfirmoni që që kjo është të shqetit. Kjo është të shqetit. Kjo është të shqetit. Kjo ë jo, uh, jo, ligji për, Sos, për kështu, ligji për tekstet shkollore. Ne po kemi finalizuar uh, fatmirësisht një herë fatë mirësisht, ne kemi finalizu okay. ligjën për tekstën mësimore, okay. cili ka njështë të draftot në vitin 2015, e nuk ka kalu për shkak të... Po, vështë po, ka, ka, ka kalu. Se s'ka kalu. kalu për shkak të grupeve të interesit, që nuk dojnë me i pas në rëshimet cilat ne kemi adresu me i përmirësu me ligjë, mësë me i pas të probleme që kanë qënë. Qështë grupe të interesit brenda vëvës? Po jo, nuk tash brenda vëvës. Po i morë, në fola, vëjas po ta vëton. Okay. Deputete vëvës jënë të e vëtu? Digi ka fillu me u, u pënu në vitin 2015. O, që tash, Prej që 2015 nuk është finalizu. Ne e kemi vëtu në qeveri, e kemi ses dërgu kallan. në kuvend, ka qenë vetëm një herë në votim në kuvend, okay. nuk ka kalu për një vot. Atë kam fonë deputet pëse së pëta votojnë? Nuk ka kalu, kalu për një vot, ka okay. pas deklarim publik të një deputeti në, po? në seancën e fundit, po? që ka thonë që nuk e votaj asë një ligjë, por unë bezaj që uh, si subjekt ne marim vendime të cilat i shqyrtoj me i marim bashkallisht. Falim ndirit. Falim ndirit ishte kjo Arbrie Nagavci, uh, me të cilin po e filloj mesin e shtatorit pasi është fillimi i vitit shkollor. Uh, këtu falim për shkollat në Kosovë, këtë të djele në ora 20.10 dhe të mund të asheni që ka pëndodhë me shkollat në Ukrajinë, të cilat fillojnë mësimin në alarmet e bombave, raketave, dronave që vinë nga Rusia. Një aspekt krejt tjetër prej kësaj tonës, të shohë mund të shihni edhe atë të djelë në ora 20.10 dhe nesër, në dishtani me hullum tjetër, të kalzo për një me në ora 20.10 po ashtu. Dere të djelën me mu dhe nesër me kalzo për një me, natën e mirë.